Drejtuesi i lëvizjes Shqipëria bëhet Adriatic Lapaj gjatë një takimi me emigrant shqiptar në Firenze të Italisë, ta se klasa politike shqiptare zvarret qëllimisht miratimin e një ligji për votën e tyre, asë si pas ti vota e emigrantve nuk mund të blihet. Po pse se duan këta votën e emigrantve? Po nuk e duan, se juve nuk u blejnë dot me 50 euro. Po nuk e duan, se juve nuk u qojnë dot tatimet. Po nuk e duan, se juve nuk u aheqin dot pensionin apo kempin e invaliditetit. Nuk u kërcënojnë do të bugajgoj, se për pasoj, ju mund të jeni arsyeja përse pushtetet e pa drejta në Shqipëri mund të rëzdojnë. Vetë numërojnë, vetë votojnë, vetë bulosin, vetë i bëjnë gjitha. Duhet bëjnë një eksot të ri, por eksoti duhet jenë me kahjet kundër. Nga diaspora në abde për t'i shumë për mes votës. Lapa ju bërja apel emigrantve që të luajnë rolin e tyre në atë që e quen një luftë të vështirë për palë bandave krimi dhe parasë korupcionet.